e kemi titullin e punës kryetari i komunës Firizajt, apo kryetari i komunës Lipjanit, të komunës Vushtrisë, të komunës Fushë-Kosovës. Lidhja demokratike e Kosovës Dega në Ferizaj e ka quajtur të pavërtet dhe huqje, deklaratën e kryetarit Agim Maliu, se ka trashëguar një kontrat ku kërkohet të paguen 30.000 euro për ngritjen e mirëqenjes sociale të komuniteteve pakic në për komunat të tjera. Ish drejtori i shëndetësisë dhe mirëqenjes sociale Burim Karameta tha se kjo nuk qëndron, pasi që kryetari ka lexuar vetëm një pjesë të marrëveshjes, ku përshkruhet CV-ja e organizatës, derisa tha se nga jo marrëveshje kanë përfituar rreth 20 familje në Ferizaj. Nga kryetari u tha që kjo marrëveshje është bërë për ndërtimin e shtëpive për komunat tjera, konkretisht për komunën e Vushtrisë, Fushë-Kosovës, Lipjanit dhe Prizrenit, duke qituar pjesën e marrëveshjes e cila flet për vojën e ngjashme të kësaj organizate e cila ka implementuar këtë projekt në këto komuna në vitin 2012, 2013, 2014, 2015 dhe 2016. Dhe nuk është përdovesuar se Zoti Aliu këtë gabim e bëri nga huqja. Këtu kemi edhe numrin dhe emrat e familjeve të cilat kanë përfituar nga kjo marrëveshje. Dhe atë, në fshatin Dubrav kanë përfituar 11 familje, Nebegja Feri, Nusret Bajrami, Ramadan Kryzio, Afrim Miftari, Erxhan Danqi, Ismail Miftari, Femik Guci, Malish Guci, Borem Hasani, Halil Dema dhe Refik Guliqi. Nga Djaqa Salahana është Nevzat Aliu, Faton Kryzio, Besnik Kryzio. Nga rruga Aliti Bisha është Skender Hasani, Fatmir Hetemi, Adrëm Baftiu, Ali Berisha dhe Zilije Shabani. Dhe rruga Isa Politini janë dy familje, si që është Suleman Recepi dhe Shemsedin Recepi. Komuna nuk ka participuar akoma me shumën e vetë prej 30.000 eurove, do të këto familje janë ndimuar vetëm nga participimi e organizatës vorare, dhe ne kërkojmë nga që nëse një pikë më dyshe ka komuna, kryetari komunës, të verifikon këtë listë dhe para verifikimit të mos bëj pagesat eventuale për të cilat është i thirrur të bëj në këtë marrëveshje. Ndërsa zyrtari i kabinetit të kryetarit Aliu, Albion Sherifi, thot se kjo listë në të cilën po thirret Karameta është një dokument ku përshkruen vetëm emrat të personave, por jo edhe të dhënat të tyre, dhe se ky dokument nuk i përngjan një dokument i zyrtar. Bazë të kësaj këtij memorandumi të bashkëpunimit dhe ndosjes në lëndës ne kemi gjetë një dokument ku është një listë e emrave të personave të ndryshëm të cilët përmendën si përfitues dhe thotë këto familje, mirë po që është një dokument po e quaj jo zyrtar për derisa nuk ka një vull, nuk ka një protokoll, nuk ka një komision i cili ka bërë vlerësimin e tyre dhe aq më tepër nuk ka asëve një datë se kur ka përfundu dhe thotë ose kur ka përfitu këto familje nga realizimi i këti memorandumi. Thash, po e përsëris, është një obligim në bas të këti njoftimi për pagesë të datës 6 dhjetor 2017 është bart pagesat në shumën prej 30.000 eurove në vitin 2018 përshkak mungesa bugjetore që ka pas komuna e Ferizajt. Që nga mbajtja e seancës të kuvendit komunal të Ferizajt, ping-pongu i akuzave mes ekzekutivit Ferizajas dhe ish pushtetit nuk janë dalur. Derisa ekzekutivi po akuzon se ka hasur në dokumente me elementet të veprës penale të nënshkruara nga pushteti LDK-s. Këta të fundit thonë se ekzekutivi po luan rolin e viktimës duke thënë të pavërteta. Deri sot, nuk ka informacione nëse Prokuroria e Ferizajt ka bërë ndonjë lëvizje në zbardhjen e këtyre akuzave të rënda publike kundër ish kryetarit të Ferizajt dhe stafit të ti ekzekutiv.